А данме та бани. Пред. Ке ми се под мадеча. Oi, lumii toga, ce le ma... Eu nu duvec. Eu hangra, mă, să chiar urga. Hangra, bani lidi, kështu buk me viz. E hajnë, se vishin pita është. Pa, pra. Haide. Oh, ce te? Mendoi, a? Haide, te ne mir, faleminderit. Okay, okay, okay. Okay, okay, all right. Okay, okay, okay. Meno mir që të është. Meno mir, o. Së këtë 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 të. Së këtë këtë më që muzikë gëjë? Hajde. Hajde. Kukë me lutash? Së leveke kam, së leveke kam. Së leveke, ja. Po, po, që. Së përshë, ha? Ja. Kaka, Qu, qu. Hajde te. Hajde te. Hajde. Hajde, kush do me lu? Hajde. Hajde te vez. Çfarë nxije se shasenal shumë. Ti s'ke më po gjyse. Me busin me busin është okay me hub, ama me ta të janë nxije. Me ti jam më ke shumë vetë se. As në sport se këta, as në sport se ka fitu. Kush? Me ti. Si të sakna lu. Hajde. Hajde, shoqë. Haide. Cucu. Mă să voi. Mă să voi ce dăm. Va. A, va, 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 va. A, va, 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 va. Ce vă chiești? E, Boraz. Boraz, haide, Boraz. Bravo, Vesa. Këke, olë, të këke me mjë se vjera? Më si e në kohë, të duke. Sa është problem? Parëndirë shumë. Së që? Ko me vjene, ves, ko me vjene. Hajde. Vesh balë dhe s'ka. Hajde, jenë kohë, ti, bora zinë, ti duke, se komë... Je femën. Kuk. A zemë, kujdes mikrofonin. Sama të përpër si je femën. Qa është të dishtë? Ti ku ka malgatë se buce, ves? Po. Jo, unë jam 20 meter më gosë vezë, unë jam 84 ty një atë atë. Një ma, po zdi kjo përdo këtë ma marrë. Hajde. Një të edhe të tri. Në mashallah. A po nële që thua, më vazhdan. Mori ves moj motra jeme, së shëretis moj mene. A do në kush go plus? Unë e zezë. Buc, edhe unë e kushë. Qëta zezën për pepeni? Sa? Di kasa. Bora zë vetë, bravo. A ta veç hajtë. Me muë, së në zanë. Hajda për ti, e. Hajtë që pja ndroj, për ndroj luë. A, ndroj, bra, këtë, e kem sutin a këshirë. Një punë e lu që sasë, të presi jam e vogël. Uj, falim dirit. Jo, smaj, s'po guzaj se... Buq, jo, falim dirit. Ajo, është në gjëm, ves? Jo, falim dirit. A, që nuk dhe një loj me topat ping-pongot? Ciao.
Me ndu që atë e bënë që të, me ndu që të e bënë që të. Opa! Hajde të bëjtë gjithë me një tjetër lojë se që kjo... U bo bajat, ha? U bo shumë bajat.